masakrash të kryera ndaj shqiptarëve janë të përfshira edhe në enciklopedinë mbarkombëtare shqiptare Bardhësia dheut. Po ashtu në këtë enciklopedi paraqiten fakte dhe dokumente ku dëshmohet lufta e drejtë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në enciklopedinë mbarkombëtare shqiptare Bardhësia dheut të autorit Afri Mustafa, pos emrat të gjithë dëshmorëve të tri luftrave të UÇK-s edhe mbi 30 dokumenteve, në këtë enciklopedi janë të përfshirë edhe 120 masakra të kryera nga okupatori serb mbi popullatën civile shqiptare. Masakra e Reçakut, e cila sensibilizojnë në mënyrë të jashtëzakonshme, së bashku me ambasadorin William Walker, për të intervenuar NATO, për të parë gjitha terror dhe gjitha fashizm serboslav mbi Kosovë, pastaj masakra e Kotlinës, një masakër e mërshme në rajonin e Kaçanikut, ku qytetarve ju nëzorën syt aty për aty dhe u grobosën në një grobë, pastaj masakra e Zbicës në Drenicë, masakra mbi familjen Berisha në Suarek, masakra e të mërshme barbare, ku u masakruar mbi 375 shqiptar të gjitha etnive, të gjitha besimeve, që janë masakra e Mejës në Gjakovë, dhe masakra e studimes në komunën e Vushtris, pra gjithsej 120 masakra janë përfshirë në këte enciklopedi, midis 430 masakrave sa pushtuesit serb bën gjatë luftës në Kosovë. Po ashtu në këtë enciklopedi, paraqiten fakte dhe dokumente ku dëshmohet pastërtia e UÇK-s. Krimet i ka bërë Serbia me pushtetin hegemonist serb, me pushtetin e Miloševićit, e që për fatin e keq, tani sot edhe pushteti Serbisë udhëhiqet nga ish personat e Miloševićit që janë në pushtet, që ishin edhe dje, kure masakruan popullatën civile. Enciklopedia mbarkombëtare Bardhësia dheut, si pas autorit, duhet të jetë një enciklopedi e cila duhet të përkthehet në shumë gjuhë të botës për të dëshmuar historinë, sakrificën e popullit shqiptar për liri.